Ata në studio të pushojnë se unë duhet flas. Pastaj, kur të flasim me njëri tjetrin, le ta kthejmë prapë vorbullën e kazanit nga e para. Tani, nëse më keni thirrur, ti them çka kam për të thënë se e kam larg kazanin edhe nuk marr vesh se çfarë thuhet atje. Unë do doja të ndërhyja vetëm diku. E para, nuk mund ta konsideroj që kryeministri më quan mua një shtetase të Republikës së Shqipërisë Kazan. Kjo është e pakonceptueshme. Spari një herë shtetasia që u ankua që s'është Kazan, duhet di që unë nuk ju drejtova asaj dhe nuk i drejtova asnjënit individualisht, por ngrita problemin që edhe njerëz të mirë dhe ditur, kur hynë në një studio, krijoj një kazan. Së dyti, shtetasia që sapo ngriti pytjen duke pretenduar që ajo nuk është kazan, duhet ju thotë telespektatorve ku e ka parë ajo këtë që pas ka bërë presidenti i Serbisë me mua, kur unë kam qenë atje me presidentin e Serbisë. Ishte nën tavolinë kjo zonja? Jo, unë po ju pyes, ishte nën karigentime. Unë po ju pyes, këtë kanë shkruar mediat e Beogradit. Ishte e fshehur prapa perdes. E intelektual nga Beogradit pikrisht për të tezë. Apo ishte prapa derës? Berat Buzhala e ka shpallur në gazetën e tij, në Gazeta Express prej shumë muajsh. Zonja shtetase, zonja shtetase e Republikës Shqipërisë, mos më ndërprisni, unë nuk ju ndërpreva. Unë nuk merrem shumë me frazat, unë kam herë të parë që diskutoj me kryeministrin. Do t'i bëj një pyetje shumë serioze dhe shumë sinqertë. A ndihet keq ai si një kryeminist i vendit që fyen njerëzit? A e ka këtë problema që fyen njerëzit? Mendon që vetëm ai është i zgjuar këtë në këtë univers? Një pyetje. Po. Kishte dieni zoti kryeminist për ndarjen e Kosovës apo jo? A është dieni kaq? Edhe çelloj të qeshit, fuzin e batut. Oj. A mos e nuk është Charles de Gaulle, nuk është Charles de Gaulle, po. Po më ta dëgjojmë se problemi është me 5 sekonda abonesë. Të lutem, se të ta fitojmë lekë do të marrë. Shisë s'është. Shqipni ka lindin nga vunoj është. Eni. A për të shqia, vash. Eni. Po. Shuni kristallis. Unë këti, Eni. Po, zotri. Unë këti zotri së refuzoj të përgjigjem. Êshtë nderi im. Në këto kushte që është vëndi, unë nuk arrita kuptoj se si mund mendoni ju që është bëja që Këshilli i Europës nuk ishte gati, po ne jemi super gati për të bashkuar, për të bashkuar BE-s. Ju lutem, zoti kryeminister, Eni, unë nuk jam atje, unë nuk jam atje, të lutem që të sojë shtetasen që mos më ndërhyj kur flasun, po patë mësi. Unë nuk i ndërhyj asaj kur fletë. Po jo, bëjmë pyetje në mbërmjet jush, me që e refuzon përgjigjet, dhe këtë fjali që ku punoni dhe kur sheni ju, unë kam gjuar në thë ishën e përpallatit, në këtë një nivel qesharak. Gjitha të, pyetja parë, është, do kisha dëshirë të isha dhe piktor, po nuk jam. Ali zoti, qëndrojmë tek faktet. Nëse zoti kryeministri i ka qejf të gjitha, unë kam shumë qejf, sa do shumë tirojmë jam, s'ka rëndë fare. Kush është arritjet, kush janë arritjet konkrete pas 5 takimeve? Dhe po ta shikoni mirë dhe shkoj dhe njerëzit, ka që s'ka si argument i futit qeshme. Futit dhe i qeshme, kryeministri. Qesh dhe jam. Ju lutem. Të pak të nga thoni pse qeshni. Ase, ka është... Kënajsi? Unë nuk i ndjek asë njëherë këto debatet, edhe po qëllonë sot që po ndjek një debat në televizor, edhe sinqerisht jam, kur i prezentoni dhe si ekspert, edhe dëgjoj këtë ekspertin këtu që sa po foli, vërtet nga zlehem edhe e falenderoj se realisht ka qenë ditë shumë e lodhshme edhe kërësia me pamin, me artikulimin, me mendimin e ti të thellë, më krijon vërtet optimizëm. Cilët janë gomerët në Kosovë që i thonë traktar Ashim Saçit? Që s'ka matur, apo nuk... Për kë e kishit fjallën sot, zoti kryeministër, gjatë... Kështë një batonin për këtë... Deklaratave tuaja. Pyesni batonin më shumë për... Pyesni batonin më shumë për sa po flasim. O zot. Nëse, Kosova nuk njihet si operator i pavarur. Dhe këtë njohje si operator të pavarur nuk ja bën Serbia zonjë, shtetase e Republikës Shqipërisë. Ju lutem, ja nuk besoj që është normale që një kryeminist të fyejë një zonjë në këtë formë, ku sigurisht duhet
ku sigurisht duhet fyerje duke ju thënë shtetas e Republikës së Shqipërisë? Është shumë mendim arkaik, zoti kryeminister. Juve fyeni gjithë shtetasit e Republikës së Shqipërisë me këtë cinizmi. Po është cinizëm, ju nuk e kuptoni? Më të rejë vazhdimisht vështrimin dhe nuk e shmang dot komentin, vijan mes e flokve edhe e o gjaketa me kuadrata si a i Ludoviku ka i fiti, i lutam. Që i thot e mor Ludovik, gëltit një luk, qort, prishur dhe e vjell gjithia. Ja, duke ka pa filmet e komunizmi, si kam pa, kam qenë internime. Edi, si kam pa filmet e komunizmi, nuk jam qënë një kristaj që du në edi, mos më fështë dhe gjonë, kam qenë internime, edi, filmet e Ludovikut i ke pa ti, si i ke gjëru ti. Stop, stop, jo nuk ka filme. Jo, Edi, me mu të gjonë. Jo, Edi, kur ti bërti që partijë në veri, ju nishë një të rrimë. Ju lutem. Ju të filma me mu, bëja. Ju lutem, Alizoti, sepse jemi kompleti ashtë teme, ashtë e po. Ti e Ludoviku, Robert Shumqakizi e ti me... Ju lutem, sotik kryeminister. Qetësoj Ludoviku, të lutem, se nuk di gjoj, qetësoj. Edmond, lider botëror, keqë. Ju lutem. Amon.